ja ka nis atëherë një dërbu për shpijeve edhe na e na largu, po pakës, shumë pakës jenë me ta edhe kur i na kry, na kena menu që u kry lufta dhe shtash po ma e keqja koha që atëherë uara. Sepse mas lufta është koha ma e keqja sepse s'kena ditë që apo na pret. Edhe na kena kavzu, jena kthy po edhe tani rezistencë. Sepse çdo ditë, çdo natë jënë konë sulmimet i nacionalistave sepse jënë organizu si rojtor të urës në pjesë veriore edhe ma e din kush u konë rëndërë dhe kush i ka organizu politikisht edhe krejt edhe u dukt edhe na mi mbrojt shtëpiat e tona edhe kena pos edhe organizim sepse na konë bështetun për mor edhe e kena mbrojt lagën ku kanë vonë jetë shumë dëshmor edhe kanë vonë jetë edhe jënë konë edhe plagos mas lufte edhe një heroj që dhe ka vonë kontribut edhe vak lufte edhe mas lufte am në Kosovës që dhe i ka vonë jetë lagën e Bosnjakëve për me mbrojt popullatën sepse na jena organizu shumë interesant. Na kurinarë i kena pas edhe do sërqët. Shumë interesant. Kun, ku kena pas bisedime, që kena qyrë si fajtor që i mkona ata për ju, sepse edhe kena pas besim që s'jon fajtor për që ato që u kriju, që kanë boa, sepse ju mkon familjet shumë turta edhe kursi kena shumë interesant. Një 4-5 familje, kurs kanë pas probleme për komunitetet asë bosnjak, asë shqiptarë, sepse edhe na jena organizu. Mas e thash rezistenca u konë, tani u ardhë të organizimi për me mbrojt lagjën e bosnjakëve, pi sulmeve që i ndodhë ndryshme, se thash në konë edhe dëshmor ku jënë konë plagos si dëshmor i lagjës i Riu Armen Brahimi për shemëve dhe jënë konë plagos shumisa që të i bosnjakëve dhe për shqiptarëve si Reshat Kurçi, Veton Vidiqiqi, jënë konë do plagos Naser Soković, si bombave dhe që ajo u zgotë mas lufte një 5 gjatë, nashtë edhe mashtë. Edhe na i në mësu mom nuk me fletë pijama, po me tësh. Që që t'i në mësu, e kina posërojit, bashkarisht komuniteti bosnjak edhe komuniteti shqiptar, këna rrujtë rrugat e lagjës, sepse edhe këta jënë konë shumë të organizum, sepse kam pas përkraje shumë të madhe, edhe ajo u konë vetë një menyrë për me mbrojt. Shatë pjesë edhe e kina mbrojt, sot do përda dhe pa marrë parasysh që kina pas viktimat edhe dëshmorët edhe plagost si i ceka që ato emnat, na kur si harojnë që ato viktimat edhe që ata dëshmorët që kanë vonë jetën sepse i kina për kujtimore jetore që i mojnë edhe ditësodit edhe për vakt lufte edhe mas lufte. Kena muzejin Kuadër lagjës që na jena obligushëm për me këqyrë qatë muzejin ku i kanë vrasë ata 13 vetë. Edhe që ashtu të zhvillu jeta, kurse tani në 2013 pakës u ndryshu si pas marrëveshjes e Briselit, ju ndryshu dosenet, ja ka nisë funksionalizimi komunës, po opet është një lloj ndryshme politike, jena shumë largë njëri tjetrit edhe a i besimi u hu, s'ka më besim. Me palën tjetër, s'ka më besim, sepse na kena përjetu që to që seka që kena përmend, edhe që a i besimi u hu, një farloj bashkëtesi edhe që për prolongojnë në për mediat s'ka.
s'ka, veç mundëm me rejt njën e tjetër, bashkëjetesa, toleranca, kështu. Edhe që jena për që. Jena për bashkëjetesi, për tolerancë, po ata se. Sepse ajo mënyra po shihet, sepse ata s'kan mujtë në qitë me dhunë, po që tash po provojnë me tjera sene që ekonomike, që thash me shqit djerin me pare, e që aty është sprova ku njëri ka vëzën vetën që s'munët më që s'ka me pare, sidomos vatonin në shqit. Që është e talme? Po, Që keni vendos me qëndru, po dihet. Po. Po na tarmën shumë shtirë, për që ato kon folë që s'kena, për shembull monumentin s'kena një qeve për smije, s'kena një ambulant që e ardhmja është shumë e vështirë sepse s'kena qash përkrahje qeverisjes tonë. Kosovës, Republikës e Kosovës, sepse na ma shumë të kena prit pja tëne, sepse jo ndërtu do shpijat që ka pas nevoj, po sot dhejtë që ajo duhet edhe krijimi tjera senave, sepse jo me po, për shembull, fëmit të tonë, për shembull, dimit, mraz, shi, borë, s'kena një kombi për fëmijë, për shembull, që ato fëmijat po ka përcen që të rrugën urën kryesore, për shembull, janë qenë edacat, janë edhe këta strukturat që si pas nevojave tënve kur dojnë e destabilizojnë situatën, që ajo është vështërsia shumë e madhe ku na shumë po folëm edhe medialisht edhe me letrat që çdo lloj qeverisje cila vardë e din shumë mirë çfarë situatë është. Që tash për shembull e kom përmend çat situatën demografike që edhe gjenocidi demografik që po ndodhet në pjesën veriore me çato ndërtimet. Ajo është obligimi i qeverisjes me ndalu. Sa më shpejt me ndalu sepse ata e kthyerin politikën shumë vjeçare. Unë po foli për tjetër pol, sepse ata nuk po vuten. Koha punon edhe sa hoqë për ata. Unë po tutna që vazhdohet kështët edhe që jena që kena vendosmeri me nejt ata këshyrin për 10 vjetë, për 20 vjetë, ata e kanë si pas projekteve shumë vjeçare që kjo pjesa i taku atënve më folë tani në tavolin për pjesën veriore, sepse ajo po shije, sepse shumicën e komunitetit sërbë na po shohëm që so banesa po ndërtonë edhe s'kanë më pojna mi avon, sepse që tash po këshyren edhe me mënyrë ndryshme mi pru edhe sërbë Krajinës, për shembull, kënimit edhe atë në veneve kroate që punojnë në për qendrat alo në për Serbi, po e kina edhe këtu, në për Kosovë. E që ajo, qasoj ma shumë të potut, në jo veçone, po edhe krejt populata, që s'po vjetë të ndryshime dhe ndihma, sa do kudo pi qeverisë tonë, për shembull. Për që ato kënë thonë, formën një sistem apartheidit, sistem diskriminues, sepse edhe shërnojnë shtetë vete, edhe që kina dhonë për shtetë vete, na që ato drejtat pak këshis, si kina që cilat një na takon si pas standardave, edhe evropianëve si pas kushtetutës Kosovës. Zoti Blenin, që qëndroni në raport me vendin e ardhjes, këtë kam fjallën për rashnatën e Peshterit sa gjapën, që qëndroni ju me populata atje, që shihni ju lidhjet e juaja me atje, a shkoni, a vinë, keni vizita, si është situata atje, a ju konvenon ju ajo situatë çfarë është? Kanë probleme ajo populata atje edhe me shtetin malazez edhe me shtetin sërb? Po kanë probleme sepse
Na që tash për shembull që kena krejt drejta sipas kushtetutës që tash, po ata sipas vizitave që kena pas edhe pas vizitat metrojare, vizitën edhe shkollat, folën me profesorat Universitetit Tiranës, ku ai sipas bjemnit tem u glanin që ajo u konë një seminar pas Gjilan. Para disa vjetëve, kur ma ka pon bjemnin, rektor Universitetit Tiranë u konë filozofik, ku si pas bjemnit ajve që ka ditë për jodën, shumë interesant. Edhe, kena pi kafe, kena folë, edhe në konë të po vitë, sasaj fisit të kelmenve, që të metodëve. Shkodrës, edhe interesant janë njëset kelmen që janë në Kosovë, po janë edhe fiset kelmen që sina, fiset njejta si për Shkodrës, si për Krushit, që tash vizitat në për katunet u janë met për shembal, aja asimilimi u konë gjithmonë shumë vjeçar përmes strukturave komunizmet, tani përmes strukturave opet u vazhdu qaj komunizmi në Serbi, sepse ajo është një lloj komunizmi në Serbi, sepse që ato ekziston ajo partia SPS, pëndohet, ajo është në sistem qeverisjes, edhe qaj asimilimi u përdor në mënyrë që tash ata nuk gutën. Po janë do pleq që përmojnë halak, që ato traditat që përmojnë identitetin, po të rritë se mojnë, edhe që tash të rinë kur të vetë, edhe do të vjenë që ajo koha kur të vetë, mas 10 vjetë, 20 vjetë, pikojt i ki bazyshin, pikojt i ki pas babën, ati na kom ju do që kom ju orë more, me thonë që është pi Shkodre, edhe që është pi Uglës, edhe po me thonë jo zia, po mi ik ati argumentit. Që ajo është ma e keqja që pëndodhët me qatë populatit, që atje, për që ato po përmeni që njerëzit duhet me konë krenar, me prejarën, që unë imë të. Do të me të pyjtë diçka, kur jemi të kjo, sepse edin ti, je shumë mirë informum, është një farë paknetësi mes populatës në Sanxhak, që do në të ruajnë periodin e vetë, sikurse ju që po do në rujt, edhe një pjesë tjetër që ka heq dorë me një mënyrë nga periodja, sepse janë rahatu, ose njën vetën shumë ma mirë si bosnjak, si sa shqiptar. A sheti një farë paknetësie mes këtëre dy grupeve të njerëzve atje, sepse unë e njëfë situatën, këtë gjë mirë, por unë e vetë të shoh që diçka atje po ekziston një farë krize identiteti, edhe të shqiptarët që duhen të jenë shqiptarë, po edhe të bosnjakëve që janë me periudhë shqiptare. Po lufte mediatike. Historikisht që tash bosnjakëve, identiteti bosnjakëve vjetë që u kriju, sepse bosnjakë s'kan ekzistu. Po folëm historikisht sepse jënë konë Bogumila. Faktikisht me ordin e pravoslavje, me ordin e malazezme, me ordin e ilirve, me ordin e osmanlive, janë ordin musliman, tani janë ordin bosnjak, për ilirve bosnjak, për malazezve, për pravoslavje, për shembull Moli i Zi, për shembull, janë konë 3 vëllezër, janë met pravoslav një vëllezër ka morë fenë musliman. Për shembull, shumë mbijemna të kite Kovačević, Milošević, Marković, mbijemën që ekzistojnë si bosnjak. Po folëm edhe për që ato në thash që unë e krenona me identitetin tem, sepse muna me kallzu kone kom pas pikahet janë. Dikush po krenohet sepse po hub, po donë me api vjen more që uar pi pravoslavë. Për të pravoslavë, nga po për ortodoks. Jonor, për qasoj prejorde, jonor si komuniteti bosnjak. Shumisa, malzi, janë për ortodoks. Edhe
familja Koç për shembull. Na i kena në mahol familja Kuqi, Ahmeti tani janë... Domethënë e shoh një problem që bosnjakët që kanë qenë ortodoksë dhe tash janë musliman. Dojnë ta humbin. Ta humbin atë. Ta humbin atë dhe mos me zhduk ato dhe të smunësh me zhduk diçka që ka ekzistu para 200-300 vjet. Mos me folta. Sepse me vetë dikunin din 200 vjet e din krejt kush e çka u ku. Mas 200 vjetve kur kush din Nolën. Që u konë. Edhe une bashkë me Sërbë, për shembull kur foli historinë, për shembull hajde folim të po foli edhe para 500-600 vjetve, po folim të para 200 vjetve, ajnole, zim. Kurse une për shembull për të njëti di 400 vjetë, sepse babgjyshi jem ka rnu 100 e diçka vjetë, edhe babgjyshi, 4 gjyshi 100 vjetë, dhe me 200 e diçka vjetë edhe si pas foljes, sepse krejt po mojtin men që më ka folë babgjyshi edhe prikojt jena, qysh jena, që mi u kalëzu që na kena pos bretreshën të ut një pjesë tonë që ditën, po na e dim që e kena pos, edhe ajo është një krenari për neve, po e kena ditë edhe që kena pos probleme ish sundimin Osmanli, sidomos me Turqit, sepse jo veç fisi jonë, po dhe fisi tjera shqiptare, jo nikne për maleve, sepse Nuk e kanë pranu pushtetin. Nuk e kanë pranu pushtetin, kanë qyrë me mbrojt identitetin, kanë qyrë edhe që tash, që ajo është që tash me shku për shembull dhe Prizren. Po fulasëm që tash historikisht Pitor Beshave janë bo bosnjak. Ashtë s'muna mi ahup identitetin edhe Altina. Po identifikohet si bosnjak, s'pi ahupi po. Me vetë pakës ka e tje, a ki diçka me Bosnja, a ki diçka me Shkodër, a ki diçka me Malzi, s'ka. Edhe që tash folëm realisht, kush do në debat mundet me hi, me prejarje, qysh kanë marrë identitetin bosnjak, unë e opet po kalzojem krenar që po vi, edhe që 4 gjyqe, edhe padra 4 gjyqe jem konë i lirë, tani jem konë shqiptar, katolik, tani kanë marrë fenë muslimane, edhe jem marrë pitrojës të Shkodrës. Po që tash interesant është që pi malazezve edhe pi ortodoksve jënë kriju muslimant, ata po këtyrin mi hup ato. Mos me kalzu që pikojt janë, për shembull familja Kuqi s'pe hup. Që familja Kuqi është një familje shumë e madhe ortodokse në Malzi. Nashta historikisht e dini, po edhe këto është familja Kuqi, Ahmeti, është shumë familje madhe, po ata janë pi 3 vllazni, a që kjo është pi 1 vllazni që edhe ka pranu muslimanizmin. Që ta është shumë interesant për me fol historikisht, edhe për qëta bosnjak, për shembull Bihorit, Biharat që janë edhe që kanë marrë, që janë, sepse unë i kuptoj, historikisht, jo jeni obligueshëm edhe mu po m'vjen mirë që gjykni që ato pikojt e ko prejarit, sepse ata që i usulmojnë, jo mi benshëm që s'kan argumente për mi usulmu si gazetarë, si pa marrë parasysh a Dardania Presa, sepse s'kan argumente për me mbrojt identitetin e vetë, sepse ai kur se dem identitetin e vetë edhe pikojt është, sepse shumë letë është me thonë njëm konë Bogomir. Unë jëmë konë Bogomila që atë kohë, po si jëmë konë i lira, për shemë. Po na flet pak, se është një argument tash një pyetje që po du me ta ashtru, që flet se e vërtet është kjo shërbetutje. Sa keni mujt ju mirujt doket dhe zakonet prej rafnatës Peshterit, ose a e kanë dallu ato doket dhe zakone që i kanë pas partit tu, sa kanë jetu në Peshter, me ato që i keni këtu. E ki fjarën për adetu i zakonë. Për shembull,
ka identitete për shembull diet. Festa jonë është festa më e bekuar është Ramazani, tani mas Ramazanit Bajrami, ku festat për shembull Detlindes nuk e festojnë, për shembull festat vinterërie. Dashmat shqiptare. Dashmat sipas traditave kosovare. Po që ato janë dallimet që po ekzistojnë halo detsodet sepse na edhe diçka kena pranu që të mira që ekzistojnë. Për shembull, edhe dekja ka diçka të mira. Sepse përsëria e dekjeve për shembull është për shembull përpara u kon një muaj. Tani një javë, që tash o 3 ditë. Edhe na bazohem sipas kushteve ku punojmë. Sipas standardave Kosovës, edhe pamjet janë si të na, si të komunitetet tjera në kuadër lagës njëjta, edhe bashkëtesa, edhe tolerancë, edhe vizitat për Bajram janë të njëjta, diçka ka, sepse Ramazani ka një baj shuhretit në kuadër lagës, shuhretin a ka hupë, mëse përmena monumentin xhamis, që aty pakës e kena, po do të këshyrëm në mënyrë ndryshme me kry, sepse që tash do të këshyrëm për tjetër vjetë është, për shembull, organizimi kuadër lagjës, me konë organizimi, për shembull, iftar bashkarisht me komunitetet tjera se edhe shumë interesant është që na, për shembull, si kina do njëjta mënyra si ata tullës, për shembull, ata dekja nashta, që ta që shkom një dhe që shkom pa në pazarë dhe ne për vena ndryshme, nuk qitet karita, të na halot qitet karita, për shembull, ras dekjeve. Darsmet janë ndryshme. Atje që janë darsmet, ke shkuti? Po, jem shku, janë pakës ndryshme si të na, për shembull. Kena për shembull njëjt me tupona, për shembull, kena njëjt si me tupona, me shotat për shembull. Vallës Shqipe. Atje që tash ja ka nisë përdorimi i asaj, sepse s'u kon përpara, na po mundu me folë që u kon, po s'u kon. Po ata që tash po morin pinerë, që ato tradicionalisht që kena morë na këto, për shembull, edhe që kena pas përpara sigurisht. Po kthehem, nuk mund të thuhet që po kthehem. Po kthehem, sepse edhe ndarsmat e në Sanxhak janë bo ndryshme, sepse edhe ata kur t'ja nis që tash që t'ja nis me shok. T'ja nis edhe me kongat, për shembull, Kongën e Rezës, Valla Tropojës. E që ashtu dhe me se kena të njëjta po Piktushit po shkojnë do senet atje, po kthehen. Melosi nuk ndryshon shumë lehtë. Është një rast Titi Rexho Mulli që ne s'ka folë shqip kur, po ai është kompozitori më i njohur shqiptar. Po njeri ka komponu shqip, po s'ka folë shqip. Domethënë, unë sa kompona në rashnatën e Peshterë, po pse s'folin shqip, ata vallëzojnë shqip. Ose mikpritja, o shtim rena me thonë buk, nuk ta bën kur gjë. Kështu që ata po mundohen si me thonë, me hjek dorë prej asaj thënjes që na jemi prej arë shqiptare. Ajo pi mundon, por nuk do pi mundu ajo. E kaluara neve na lidh, jo e ardhme, rrena e në këtu. E ardhme po na lidh me Gjermant, me Danez, me Suedes, por e kalumja të lidh me Bosnjak në Shqiptar në Malazes, edhe në Malazes kemi diçka të përbashkët. Sigurisht se kemi, kështu që kujtohet, e kemë në i kuon kërë si mi pas televizora në shpej, radio edhe plesht. Qëka ju kanë folë plesht për Sanxhakun? Gjyshi për shambë. Po, ka folë edhe në Hjekun, sidomos babgjyshit baba, i babgjyshit me Hjekun atë atje kurional, për shembull, i Shqipnisë. Po fleqin mira, sepse edhe piqatyshit i kanë pru do traditat, sepse mënyra kulturore u konë ndryshme në Shqipni, mënyra
Sanxhaku konë ndryshme, sidomos burnis, sepse gratë Sanxhakut janë konë shumë zhvillume, janë konë shumë shtëpijake, kanë punu punë të ndryshme, kurse që ajo kua që tash po ekziston edhe Shqipni. Edhe gjithmonë nuk konë që është Shqipni, që ajo kultura u orë të nonave tona, edhe përmes gjysheve tona, që neve na ka orë i Sanxhakut, këto gjeneratave tona, cilën e kam pranu edhe babgjyshet tonë, sepse babgjyshve tonë i ka konvenu, sepse ka pas Ramazan, për shembull, Bajramin, që kam pas edhe bosnjak të njëjtë, që ato edhe që u kam prish, gratë s'kan guxu, sigurisht, qatë kohë, sepse ka pas edhe një farë lloj sundimit njerëzor, liqmerisë që të kam pru pi Shkodrës me forcë. Tregom kështu. Atë kanë folë për lojrat që shkanë lujt mazdarke, ndejat që kanë bo, martesat, fejesat që kanë bo, me qka kanë lujt, me qka e arktu. Kjo po më interesan, lojrat popullore, tradicionale, a kanë përcjell të ju? Po qatë që jo, në familje tonë po qatë në Kojshillak po. Familje të Ugljanin, për shembull, kanë pas natë për natë, për shembull, mbledhjen, ku kanë argëtu, ku kanë knu, adën konga shqiptare, konga Sevdali. A ka pas dikush prej juve që ka knu me lahut? Jo, Lahutar. Të unë e jo. Po ka qenë një Sali Ugla shumë i Po, njohur. Sali Ugla që atje, Po, ka eksistua. ai në pazar Për këto, Po kam fjallin këtu, këta pleshtë e juve, a e kanë përmen kong lahutën, kong kreshnike. Po. Këtë do është ta, më Po, Luglën e kam përmen sepse edhe do kongat, sidomos shqiptare, sepse baba jeme ka marrë pi shumë ka ditë, ma shumë ka ditë konga shqipe sepse bosnjake. Për me folë që tash qamili vogël, konga qamiljet e vogël, tjerëve, Luan Hojras, Ismet Pejes, për shembull, na si fëmijëve që i kojshë. Na neve u konë nasi për minkur, se s'kina posë që atërës televizorat, as radionat, edhe na kur u mbjellshin ata pleq, me knu e këshut, na veç i ngojshëm edhe shumë mirë i mojnë men që ato nejet, sepse fëmijat kanë pos një qysh, tjerë kanë pos venin e vetë. U konë renditja, dhe me ku ditë në sosati kime ro me flejt, sosati kime uqu, krejt u konë me renditja. Qka me nëmë, do veç jemi të prëndë. Nga gjitha gjërat që ke mësu nga prindërit, apo gjyshit, cilat mësime me ndonë se ishin më të vlefshme? Mësimet jenë më të vlefshme që ato... Që i ke morë prej prindërve edhe prej gjyshit? Po, sidomos për gjyshit, se kina morë qatë mësim, sepse me që ato tani është jeta me cilën duhet qyshu përbaluaj me konë mas pare njerëzor, me konë i mirë me njerëzit, po me konë edhe punëtor. Se ajo na ka metë që tash edhe mu edhe vllaznive, edhe sidomos edhe nona, edhe baba, tani kina vazhdu që ato hapat me punë, se puna e krijon njerin, edhe jena punëtor. Pisi jonë është shumë punëtor, punojnë. Unë për shembull që kom kohë liru në dalë bashkë që punojnë, për shembull, e gjojt qëtësinë e vete, që ashtu e kanë gjojt qëtësinë si pas munimit ekonomik që atëhere kanë pas qare pa e punu, po që ta ashtu në spektyri me njërë ekonomik, po me njërë qëtësis. Që ajo është diçka që na kalon mos me kontratar.
me kon vatalje, me kon fetar, me kon njerëzor për shembull, me kon po na kallon do senet që murujt, me pos bashkjetis, po murujt, që kom përmend. Edhe që ato fjallë i kom men, i kom rujtë dhe si pas qasoj bazona edhe me dhe vllaznia dhe familja ime. Për cilat arritje ke qenë më shumë krenar në jetë? Që ka bo krenar në jetë mas shumë ti? Që ke po diçka dhe e një vetën mirë? Krenar miri mundet më po me çdo lloj, po krenohen, po unë vetin e shoh si njëri i thjeshtë, edhe çaq shumë nuk krenona, unë e krenona që kom vendosmeri me nejt me qatë popullat edhe krenona me qatë popullat në pjesë periore në cilat edhe në qito kushtet nën edhe jep kontribut për shtetin e vetë edhe është vendos bashkarisht me mu edhe me bashkëvendas që aty që jena me që ato krenona, jo me bas tjera që jo marë bas politike që kom përfasu komunitetin, kom përfasu dhe lagën për shembull, me që ato nuk krenona sepse rezultatet halos jonë nivel nalt për mu krenu për diçka sepse në teren s'po shihet. Qatë shumë krenar mundu me konë qatë moment kur kryot letësia edhe në pjesë veriore që duhet për banorë pjesës veriore. Qatë herës do të njëna edhe në krenar edhe bashkëvendas të një. E kom edhe një pyetje. Cila është gjëja që më së shumti dëshironi që njerëzit të kujtojnë për ju? Me të kujtu ty, për çfarë gjëra me të kujtu kështë pas qenë? Që tash është shumë pyetje e vështirë, që gjithkush mas dekës thot njeri i miru konë, po adhen ajo është do shmi harus, që shpiharojmë na që ato pleshtën tonë, kojqitë tonë, për shembull, se historia i lenë, kush që ka bo, edhe ai naqet, Allah e kriju se edhen kush që ka bo për bonin edhe do t'jep obligim që atje atina. Une menoj që populata do të mon men, sidomos populata edhe generata që do t'jetin, sepse qysh jo me ata të mlaj mirë, jo me edhe me të mirë shumë mirë, edhe që ajo punojnë që atë edukim, një edukumi, qitë rrugë drejt që thot me shku për para shkollimi, edukimi, toleranca, edhe lasën, si me juve për shembull, sidomos historisë, për mos hares që ato që ndodhë, për qytetat që kanë dhënë jetë, për lagën, për Kosovën, heroikisht me vazhdu traditat, me vazhdu hapave konkrete që shteti nuk dërtojt për një vjetë, 2 vjetë, për dërtojt për shumë vjetë që duhet edhe generatat mas neve në majtë shtetin. Edhe që ajo është krenaria që gjithkon kur e vetë në lagën, në pjesë veriore, po marë për asysh, edhe me vetë në të sërbë, thojna ne gjadullin, na dobarje. Po zashta, adhen që ajo është pyetje, po ne krenona ma shumë kur të mësojnë shqiptare, bosnjak, se tjetër palës, sepse tjetër palës i kom hu besimin edhe me tonë do bërë. Po kuptan, edhe që është atër është dallimi, që na duhet me rujt njën e tjetër, edhe që atë me myrë postojnë të para, edhe fjallët, a historia do të kalzon drejtë, po që ka bërë, që ka çfarë meritat po që dyja, edhe për vatonën, edhe për qëtimin. Faleminderit shumë, Zoti shpërblet, ishte kënaqësi.